Ditët e fundit, kompanitë celulare që operojnë në vendin tonë kanë rritur tarifat. Në heshtje dhe pa njoftuar abonentët paraprakisht, të cilët janë vënë përballë faktit të kryer. Aktualisht, paketa mujore më e lirë e pamjaftueshme për komunikim shkon në 1000 lekë të rinj. Vendimi i operatorëve telefonik sërish është marrë në të njëjtën kohë dhe me të njëjtën vlerë. Rritja e rrallës e tarifave të tre kompanive celulare në pamje të parë duket e pandjeshme, rreth 200 lekë për paketë. Por nëse llogaritet numri i lartë i abonentëve që ka secila prej tyre, fitimet rezultojnë mjaft të larta. Përballë qëndron konsumatori i pambrojtur nga veprimet abuzive të këtyre operatorëve që i kanë mbetur vetëm fjala. Kompanitë celulare kanë rritur tarifat. Jeni në dieni për këtë? Jam. Si ju duket vendimi drejt i gabuar? Mos ma keq toj. Janë të shtrenjta? Shtrenjta. A rinë ti përballoni? Jo. Lek që 14, tani ka ba 16. E nuk e mbush do të unë se s'kam lek. Si me ndoni, janë të shtrenjt? Janë shtrenjt shumë, janë shtrenjt. A rinë të përballohen? Jo, nuk i përballoj do të. Allaj, për mu së të rësveri në njëmë. Janë të rritura. Janë të përballushme? E që unë pensionist jam, nuk e di që të thëmë për tjerë, po për mu jo fort të përballushme. Sepse unë mora 5.000 lek kuta në telefon, për 2 telefonata që bona, 2 thiri, miku 5.000 lek që. Me bo me ofert, bo 8.000 lek gjoja për një muaj. Po ku para se vjef, muaj e thot, maroj oferta. Jam të zdojtë në edhe, po për të është pa pare, pa bukë. Ka për në ngrenë, po. Aktualisht si janë çmimet e ofertave? Po ofertave, të si... Oferta sa me lirë djetë, ma e mire për popullin. Janë të përballushme? Po të përballushme nuk janë, se shumica njëzve janë pa punë. Duke nisur nga ditët e para të muajt shkurt, 2020, është rritur dyshemija atyre që konsiderohen oferta nga kompanitë celulare. Kështu, nuk ka më asë një ofertë me çmim në 900 lekë, ndërsa ka edhe zvoglim të njësive të përfshira në këtë çmim. Jashtë kamerave, punonjës të këtyre kompanive tregojnë se rritja padukshme e çmimeve është të kushtëzuar nga rritja e tarifave të shërbimit për këto kompani nga Autoriteti i Komunikimeve Elektronike dhe Postare. Për 2019-ën është raportuar një rritje tarifave dhe çmimeve shërbimit nga 50% për paketa ditore deri në 67-72% për ato javore. Ndërsa rritja e këtij viti e konvertuar në para është mesatarisht 200 lekë për çdo ofertë. Abuzimi me çmimet nuk është e vetmja kosto për qytetarët. Kompanitë celulare duket se kanë fushë të lirë veprimi edhe kur bëhet fjalë për vendosjen e antenave, të cilat i gjen kudo. Kryesisht, ato janë mbi terracat e pallateve, të cilat janë ambiente të përbashkëta dhe të duhet miratimin nga çdo banor. Njëherësh, respektimi kriterëve të përcaktuara që kanë të bëjnë me largësinë e tyre nga zonat e banuara që do të mbronte jetën e qytetarëve nga rrezatimi, mungon. Një tjetër problem që është derivati i lirisë së veprimit nga këto kompani celulare ka të bëjë me mesazhet promocional që jo rallëherë mbërrin në celularët e abonentëve. Të pakërkuar dhe shpesh në momentin e gabuar, ato janë kthyer në një shqetësim për qytetarët. Deri tani, as Autoriteti i Komunikimeve Elektronike dhe Postare dhe as Autoriteti i Konkurrencës nuk kanë reaguar në lidhje me vendimin e kompanive të telefonisë celulare për rritjen e tarifave, duke lënë konsumatorin të pambrojtur përballë abuzimeve të njëpasnjëshme të operatorëve telefonikë.